Zbar dhe dosja se si është zbuluar vrasja Liria Lamit në Kamoz. 21 vjeçaria Mariana Çmeta në rrëfimin që ka bërë para hoxhës Hysen Shehu tregon se si e mashtroi vjehrën 48 vjeçe për të pirë lëngun magjik, që ishte helm fotoksine, në mënyrë që ato të mos konfliktoheshin më. Olti Lami tregon çfarë dëgjoi në video. I kishte thënë që këtë lëngë kanë pirë të gjithë dhe se do na bënte mirë për të mos patur probleme. Ajo i tregonte hoxh Hysenit që erën e fortë që kishte pasur lëngu për shkak të helmit, e kishte justifikuar tek mamaja duke i thënë asaj që erën e ka për shkak se e kishte bërë hoxha dhe e kishte siguruar që e kishin pirë të gjithë. Mariana në video thot se pas një ore nga momenti që i kishte dhënë lëngun, kishte shkuar tek dhoma e mamit për ta parë dhe aty e kishte gjetur të shtrirë në cepin e krevatit dhe se mamaja kishte parë me shikim të vrazhtë. Për këtë shkak Mariana kishte menduar se nuk kishte bërë efekt helmi. Pas kësaj Mariana shpjegon se kishte shkuar tek dhoma ku flinin dhe kishte marrë një shall dhe ja kishte lidhur në fyt për ta mbytur. Mamaja kishte dashur të hapte dritaren e dhomës për t'i thirrur dhuratës për ndihmë, por Mariana e kishte kapur dhe nuk e kishte lënë të bërtiste dhe të hapte dritaren. Mariana shpjegon se kishte kafshuar maman pa vetë dije dhe se ishin kacafytur në korridorin e shtëpisë dhe se shpjegonte se mamaja kishte patur shumë fuqi, thuhet në rrëfimin e 21 vjeçares tek hoxha. Gjithashtu Report Televizion ka siguruar edhe dëshminë e Mariana Çmetës në prokurori, ku tregon se vjehrën e ka gjetur pa ndjenjë në kuzhinë, ndërkohë që më herët kishin debatuar dhe e kishte kafshuar. Nuk kam pasur marrëdhënie të mira me vjehrën. Mbaj mend që e kam kapur vjehrën nga duart me qëllim që ajo të mos dilte jashtë dhe më pas vjehra më ka kapur nga dora dhe unë e kam kafshuar me dhëmb në pjesën e dy duarve dhe ajo më ka lëshuar. Në këtë çast vjehra më ka shtyrë dhe unë i kam thënë: "Nëse më gjen gjë fëmijën, ti je shkaktare." Dhe jam futur në banjon që të qetësohesha. Pasi kam pritur rreth gjysmore dhe nuk kam dëgjuar të hapet dera, kam dalë nga dhoma e gjumit dhe kam parë vjehrën të shtrirë në krevatin e vet dhe ka qenë mbuluar me batanien të trash. E kam lënë një orë dhe më pas kam shkuar tek dhoma ku rrinte dhe kam parë që s'kishte ndjenja. Më pas kam lajmëruar nusin e xhaxhait, thot Mariana Çmeta në dëshminë e saj. Mariana Çmeta vrau vjehrën Lirie Lami në 30 prill të 2017-s. Ngjarja u mbajtë në fshehtë dhe u zbulua pas rrëfimit të 21 vjeçares tek hoxha, i cili e regjistroi me video. Mariana Çmeta ditën e premte do të dalë para gjykatës së krimeve të rënda për të njohur me masën e sigurisë.